Nikola Lambro. I nderuar Zoti President, i nderuar Zoti Kryeministër, të nderuar zonja dhe zotrinj të qeverisë. Jam jo vetëm i emocionuar, por jam krenar, sepse ndodhem në sofrën e madhe të diasporës shqiptare në të gjithë botën. Kjo Shqiponjë është jo vetëm këtu, por është këtu. E mbartur që i vogël, por akoma më shumë, është e stampuar këtu e 35 vjet që unë jam larguar nga Shqipëria mëmë. Megjithatë, kjo Shqiponjë ka qenë, është dhe do të mbetet në zemrat tona të gjithë shqiptarëve që janë këtu dhe që janë në të gjithë botën, sepse Shqipëria është e shenjtë. Jam emocionuar, nuk ka se si të mos jem, kur gjendesh këtu dhe ke në dorë një simbol, simbolin e flamurit ton. Më falni, do të tregoj një aspekt të vogël. Ishim në Afrikën e Jugut duke bërë punë. Unë si aktor grek, me Demet. Një regjizor franco, germano, Amerikan, në fund të xhirimit, më thot, dëgjoj, je shumë i mirë, thot, por ke një të keqe të madhe. I thash, më thuaj, je grek, më tha. I thash, po, kam 35 vjet, i thash, që jam larguar nga Shqipëria. Dhe e dua popullin grek. Por unë, i thash, jam lindur, jam rritur, jam shkolluar, jam martuar, kam 2 fëmijë me një grua shqiptare. Kam punuar në Shqipëri dhe Shqipërinë e mbartë brenda meje. Unë jam aktor shqiptar. Bravo. Faleminderit shumë. Më kanë munguar këto duar trokitje të zjarta që ndriçojnë shpirtin tim në rrugën e krijimtarisë. Dhe falenderoj Zotin Kryeministër për këtë vlerësim të jashtëzakonshëm që ja dedikoj familjes time, ambasadores Luela Hajdaraga, e cila ka bërë një punë të shkëlqyer dhe ka kthyer ambasadën tonë në shtëpi një copës e vogël e Shqipërisë brenda Nafin. Urime Zoti Lambro. Ju dua shumë. Edhe ne ju. Do t'ju mbartë gjithë jetën, me këtë ngrohtësi, me këto duar trokitje që kanë ndriçuar rrugën time, rrugën tonë në jetën tonë të përditshme dhe në krijim. Faleminderit shumë, Zoti Kryeministër. Faleminderit shumë. Faleminderit Zoti Lambro.